Tregimi i sotshëm është për fuqit e Valares. Fuqit quhet lokali i Marcelit. Është restorant, është një hotel i vogël dhe është një tokë e bekuar me vreshta. E bekuar sepse për 20 vjet një djalë i ri me familjen e tij e ka ndërtuar, e ka mbjell, e ka ngritur dhe pastaj ka ardhur në një vit të vështirë të ndërtojë një restorant. Po tani e ka dalë. Ja ka dalë për një gjë të rëndësishme, që kushdo që vjen këtu, qetësohet, relaksohet, kënaqet, gëzohet, jo vetëm për suksesin e Marcelit, por edhe për atë ndjesitë e jashtëzakonshme që ta japin vetëm vendet e branishme natyrën. Për Marcelin dhe fuqit, është tregimi i sotshëm. Më ndiq në intervistën me të. Dhe me sigurt se do doni ta njihni dhe ju, siç doja unë ta njija kur më treguan historinë e Marcelit dhe fuqive në Valare të Gjirokastrës. Më ndiq. Qetësia që ndjeva kur erdha te kjo ferë, edhe ëngra kulaçin që ka bërë mami jote dhe nusja jote, dhe po pikë të verë që e keni bërë po ju, nuk e krahasoj me asgjë që kam bërë në Gjirokastër. Ju lumshin duart. Shumë faleminderit. Ishte kënaqësi për mua, për prindit dhe familjen tonë. Shumë faleminderit. Kur e bëtë restoran ka i të bukur? Atëhere, para rreth 20 vitesh, blem tokën, ishte thjesht tokë, nuk ekziston të asin gjë, dhe i kemi mbjell rrushin, pëmët, çdo gjë me prindrit. Vetë neve. Po, para 20 vjetë? Para 20 vjetë është filluam. Dhe në 2019, filluam si restorant. Ofronim ushqim. Dhe çfarë neve prodhojmë këtu? Çfarë prodhonit vetë? E kishit në tavolinë? Po. Po, edhe 2019, po. Çfarë vitit pas ka qenë? Vit e shumë të vështirë. Fillim shumë i vështirë. Dhe tani kemi dhe akomodimin. Pra, jemi një bujtin e vogël. Do me thënë, deri në 2019 ju jetonit në Valare, këtu, apo? Jo, kemi qenë në emigrim, kemi qenë në Greqi. E gjithë familje. Të gjithë. Punonim andeja dhe investonim ato të ardhurat e emigrimit i investonim këtu. Sepse e dinit që do vinit të ndërtonit këtë bujtin. Po. Ja kështë gjithë dhe emrin? Po. Si do e quanit? The Barrels. Po pse fuqit? Sepse kam të bëjmë me vreshtin, me verën dhe i shkon këj emër. Fuqit e kësaj vere. Qëpër emrin i ka vera? Kjo është një verë me rush të përzirë. Është vera e re kjo shpëpim? Kjo është e 2020-ës. E 2020-ës? Po. Në vera e pandemisë kjo. Vera e pandemisë, po. Dhe njërë gëzuar. Gëzuar. Gëzuar dhe jetofshim për te i gjithë pandemive. Të kemi shëndet. Të kemi shëndet. Dhe të mira. Të kemi shëndet, po shëndet nuk pun të kesh nëse nuk bjën dhe natyra. Atëherë, unë isha në Gjirokastër, gjirova sot në për muzeume, u lodha pa fund dhe ku erdha këtu isha komzin dhe gjumi. Vetëm duke parë pulat e tua, duke parë vreshtat e tu, jam ndjerë kaq mirë edhe thash nuk iki unë pa të pyetur si e ke bërë këtë vend. Të cilin praktikisht e keni biznes familjar. Po, biznes familjar. Punoni të gjithë. Kush gatoja që sot për ne? Prindrit edhe nusja. Qysh kur e keni hapur, kështu e keni menduar, që do punoni vetë? Po, po. Po ju e një plot tani, si e përbaloni? Mari, kemi edhe njerës të tjerë që në ndimojnë, pra kolegë të tjerë, punëtorë. Juri Kim ka qënë, mbajmë në fotografinë, kam parë më duke në Instagram, qëfar dhe Juri Kim, se erdi dy erë, më thamë, erdi njerë vetë, njerë sotë dhe njerë vetë. Ishte normal, ishte, se bje në sfidu me ishte shumë e thjeshtë. Gjë që unë i shikoj këto gjëra thjeshtësi, bile kërkoj edhe qep djekse, të njom, të freskët. E po ti të nosh qepët e Juri Kim aty, edhe pastaj ta ding të asaj u djekin. Ndërkohë që ti këtu bën kulaçin, bën byrek me spinaq, bën të gjitha. Të gjitha. Çdo gjë është e gatuar, është punim dore nga prindrit. Domethënë çdo gjë gatuhet, asnjë gjë e gatshme, asnjë gjë ushqime të konservuara. Jo, nuk ekzistojnë fare. Të përpunuara këto lloj ushqime nuk ekzistojnë, nuk i përdorim. Domethënë ja vleti që ikët nga Greqia dhe hapët në tokën tuaj këtë vend.
Me shumë, shumë vështirësi, me, mund të them, me gjak dhe me lot, kur them me gjak dhe me lot, me pun nga mëngjesi deri në darkë, dhe me lot, ato vështirësit e fillimit, ato lotët e mamas, dhe, sepse ishte fillim shumë i vështirë dhe situata nuk ishte kështu. Erdhi 2020 sa e hapët ju pandemija, ne të gjithë rishpikëm veten. Ishin të qande, pse çfarë thoshte? Ku i çuam gjithë mundin e jetës? Ishte gjithë investimi, gjithçka, gjithë djersa e afro 17 viteve në Greqi. E gjithë familja. Prindrit e... Kur filloi suksesi i parë? Kur nisi për herë të parë? Thoshe, më duket se bën mirë. Viti i tretë, çdo vit kishte pak ngritje, domethënë nuk është se edhe ajo në ip të kur ajo, se kur je në ngritje, domethënë është gjë e mirë. Pandemia bën atë të vetën, por gjithsesi. Është e vështirë të bësh biznes në Shqipëri? Kjo është një pyetje. Ju në Greqi nuk merreshim me biznes. Jo, punonim në hoteleri, turizëm, por jo, nuk ishim thjesht punëtor, po punojmë. Po mirë, për shembull, të qëllonte ndonjëherë të bëje hesapet e pronarit atje, thoshe ky fiton, ky bën këtë, apo si e shikoje atje biznesin? Me krahasim me ç'e shikon tani që je pronar vet. Thjesht ishte ishte motivimi, unë nuk jam futur kur dhe nuk futem, personalisht unë, do më të bëj logarit e tjetë të thëma i fiton ka që unë thjesht kam dëshirë të marrë ato që farë mua më takon dhe pjesa tjetër i ngelet atje që i takon. Atje mësuam shumë gjëra dhe kjo është një vërtet, nuk kemi pse të, unë jam shqiptar, por atje mësuam shumë gjëra që neve nuk i kemi këtu. Dhe unë do doja që të kishim disa gjëra, por me kalimin e kohës mbas edhe neve do t'i kemi. Çfarë mësove për shembull që ke mësuar atje? Është mënyra edukimi atyre është një tjetër gjë. Është janë punëtor, janë të thjeshtë, janë mbi të gjitha që neve nuk e kemi dhe kjo është ajo që mendimi tim që shqiptarve u mungon. Toleranca. Ne nuk kemi tolerancë. Neve çdo gjë duam shpejt, duam timi të gjithë të partë, e duam më të mirën, e duam më të lirën, ne vetëm të parë. Ne nuk bëjmë radhë. Po le më të kaloj ai, edhe le të jemi një herë të dytët. S'ka problem. S'ka u doj kafja. Po le të dije, s'ka problem. Bëjmë tjetër. S'është ndonjë gjë e keqe. Po su po që mira i mish. S'ka problem, bëjmë tjetër. Në që pëse është toleranca, çdo gjë është më e mirë, me bukur, jeta është me bukur, me qetë. Ma... Lërë të kalojë, lërë të shkojë, lërë të shkojë, lërë të s'ka, nuk ka... Po, nuk kemi pasur fatin ne që të jetojmë në vëndet të tila, të ulemi, të shplodhemi, të që jam një godverë. Është një jetë me halë e shqiptarëve, një jetë me vrapë, një jetë në luftë, është për ta kuptuar. Dhe vërtet, prandaj ti ke bërë mrekulli. Jo se më shlodhe mua sot, po se kush e disa njerës vinë këtu edhe ndjen pjesë e natyres? Janë shumica, jo se kemi zgjedhu neve, po thjesht, atyre u pëlqen më shumë të huajve. Ata kanë më shumë... Vinë më shumë të huajve. Vinë më shumë. Edhe dhomat janë ata që duan... Po, 95% janë ata. Po. Si do të ashtosh, këndër mund të ashtosh të ndryshosh diçka, po si e ke menduar vazhdimin? Vazhdimi duhet disa detaje të vogla, sa përket akomodimit, balkon, diçka më personale, dhe pastaj duhet vetëm prodhim, do të shtojmë sa tjetë e mundur prodhimi nga ana jonë. Vetëm këto, prodhimin. Tavolinat në mes të prodhimit, po, nga toka, në tavolin, po, nuk ka nevoj të ambushësh me... Jo, nuk... Normali që po t'jenë më shumë tavolinë, në base dhe t'ardhurat, normal që dojnë më të larta, por nuk synojmë këtë, duam pak dhe t'jetë qetë dhe mirë. Njerëzit të qetësojnë, jo të ketë shumë zhurëm. Unë edhe gjitha ta që po e shojnë këtë emision, me siguri do vinë edhe do knaqen, unë me siguri njerë do vinë prapë, do vinë të shojnë ato pullat, apo të qenësat bukur që i kishe, edhe këto vreshtat që... Sa bukur, nuk di.
Po fuqit e Marselit janë një vend që s'duhet të mungoj në listën e tyre që do vizitosh këtë verë. Jo këtë verë, më fillon që tani, që në fundjavë. Kur të vish në Gjirokastër, e janë në Valere, edhe sështë ajo kënga më, sështë ajo mushkë... Harro mushkë Valaren, se ali pashën e prenë. Është ndryshe. Kujto Valaren edhe të vish të Marselit, të breshtat e Marselit, edhe të shiosh një... drek, një pasdite, një dark, një mëngjes të jashtëzakonshëm. Edhe mos harro, ky është një nga vendet që aty në krye ka më flamurin shqiptar. Kështu që regjistrohu në dritare të televizion të Rutina Xhungla që në ndjek është sa më shumë tregime për shqiptarët e mirë, për vendet e mira që ata krijojnë. Janë oaze në Shqipëri ende, po ama kështu bëhet e gjitha. Faleminderit shumë atë, të lumshëm duar. Shumë faleminderit. Gëzuar për ty. Përshëndetin tonë, gëzuar.